pare të reorganizimit të Shoqërisë Rajonale Ujësjellës Kanalizime Qarku Shkodër. Drejtori Besmir Lezha ka ngritur grupet e posaçme të Task Forcës dhe grupet e terrenit për të bashkëpunuar me policinë e shtetit dhe verifikuar pagesat e faturat e prapambetura të abonentëve debitor, biznes dhe familjar, të cilëve ju bëhet thirrje, të ndërgjegjësohen dhe të bashkëpunojnë që të kryejnë në kohë këto pagesa dhe mos arrijnë deri në shkëputjen e këtij shërbimi. Kaq çetik. Siç e dini, kjo shoqëri është me vetë financim dhe pagesat e faturave nga klientët mbulojnë kostot dhe ofrojnë një shërbim sa më cilësor ndaj klientëve të shoqërisë. Nga ngritja këtyre grupeve, janë evidentuar numri e abonentëve debitorë që është në rrëth 21.200 në gjithë qarkun në Shkodrës. Përkatsisht, në bashkin Fushares rrëth 800 abonentë debitorë, në bashkin Puk rrëth 800 abonentë debitorë, në bashkin Vaudes rrëth 1.700 abonentë debitorë, në bashkin Malësie Malë rrëth 3.400 abonentë debitorë dhe në bashkin Shkodrë rrëth 15.000 abonentë debitorë. Këto grupe punët të verifikojnë dhe marrin masat për kacin dhe këtyre debitorëve në çdo bashki. Ka rrë koha që dhe kjo shërbim të paguhet si gjithë shërbimet e tjerë.